Po do nona me martue, shpije zemër don me i gëzue. O, Sadri! Sadri! A je kësaj dej? Edhe unë kam me t'i kthy me të mira, o Ratko. Koha ka me kallxu për gjithçka, po e kam edhe një muhabet tjetër me ty. Mu lidh sa ma shumë me Xhaferin. Me hi n'zemër. Munohu me ia kry naj punë pak ma të zëshme. Kaniherë edhe pa pare. Fitoja besimin. E që kjo punë më ka bo me menu si diçka po mshefet aty. Ama, hala as unë nuk jam krejt i sigurt. E halli, qysh po menon me e bo? Pse more burrë ke shku ke bojt fjalë te kapedani për mu? Nga muj. Ndoshta me ditë. Ama s'ka bo vaki me ni najherë Xhaferin me naj kon tu bo llaf për këtë punë. Ose ai vetë me kallxu diçka. Se mu fort ma merr menja që ai din diçka ma shumë. Mam, Ajkun, ti këtu ki, ha? Ka gjami e po çka i ka zone, s'e kom ditë. Mu bo kurgja u kujtove. Ama s'bon vaki të ra nërmen diçka. I ktheva menimet mrapa, po jo, kurgjë s'më kujtohet. Hajde vaci Xhafer. Besa, nuk u kesh me më thonë zotni Xhafer. Ose mas mirë është me më thonë gospodin Xhafer. Novica më tha, hajde dalim i këqyrim mexhat, ka i kem e mos me pas fjalë masanej. Njëherë po ja qes ka një hunë qështu, sa me ditë mexhat, e tani ja qesim gurt. Edhe pse nuk mora kurrfarë shenje prej asaj motrës Mujës që din diçka ma shumë për atë punë, po kqyrim çka po bëhet. E ti, kur të jesh i gatshëm, hajde shkojmë atje qysh e lamë. Unë erdha pak me nejt me ty Hamit, po ti paske punë me mexha. Veç amani të kuft, ti e din ka i kemi. E mos ngul hoj për qef Novicës. Çelësin e hanit. E kam veç unë, e ka edhe Halili. Çka ka lidhje kjo punë? A e ki ti çelësin që ta kom dhonë? Pse bre Rome theve udhën bashkërum pa mua? Jo bre Osman, ty be i kam dertet e mia unë as që të kam po. Psa, po të punë me mu diçka? Ani a t'shkoj te Ajkuna, te çika e bacës Mehmet. Jo mos shko, edhe mos gabo mu përbishtu me to. Pse bre babë? Ngoni knej. Boll i gjutë kungja njëni tjetrit. Tash do i mi do punët. Ti Fajk, punon dere mrena knejna. Çka të ko nevoj? Jo, unë po menoj që shpiuni ose është në mesin tonë, ose është dikush prej katunarëve atje poshtë që i ka pa djemt tu afru te shpia e Bekës. Dalipi u kon ma i zoti se ai në këtë punë. Pas kon ai ma i zoti është hala n'këtë botë. Nguli ti hujt vetë more burrë, ti mexhat i din ma mirë se ai. A diçka, a po ec udhës tone. Dojna me shku në sheher, e dojna me ja porosit Bekës një guri me ja qit aty te kryt e vorri. E, për qëta vi une? Tash m'u kujtu masi shkoi ai. Ka pas ardhë një dy herë natën dikush te dyert e Xhaferit. Kurrë nuk kam mujtë me ditë se kush u konë. Ama i kam ni tu folë. Çka po më duhet kjo mu? Do të s'din kërkush me lexu. Po, pra bac. Gjithqysh dona me shku te shpia e Xhaferit. Nuk jam unë plak si ti, o Halil. Bile po më keshet me bacin Xhafer ku po thot e kena marrë një punëtor të ri. A ti gati më canik me to. Mal me Feriden. Mal! ah, mal! Ani, hajt kallzojmë qysh je njoftu me të. Po, të kallzoj. Lume! Oj, Lume! Ku ku erdh baba? Nuk bëhet rahat pa u përzi edhe në punë tjere. Besa more Xhafer, kurgjë nuk përzihna unë, ça përzihesh ti? Ti çika e Mehmetit. Kuftë se nuk puno kurgjë në shpi tone, mos hajde këtu m'ja hup kohën çikës teme. Është histori e gatë. Krejt s'po të kallzoj veç ajo nuk i shkon mesa Xhaferit. Ajo i shkon motra e njonit prej atyne kaçakëve, motra e Mujës. Jo hej. Bre. Bac. Unë i kom tho bacit Mehmet. Me nejtë sa do në atë unë. E ti larg e paske qu met. Po, hajde çohëm se ka vakt për kësi lofe boll. Kam diçka për Malin. Mjeshtër, isha të të tanej kofine, Shqipni. Edhe unë po thom se ti o Rom. Koftë se nuk është aty ku o Beka. Besom Zotit jam da në dysh. A me hallakat ma shumë e me mësu të vërtetën, a me flejt menën e mos me menu ma gatë për këtë punë. E ti që për shurti poshtë? Po, prej teje e kom mësu. A ditë kur jam hi n'mal, i kom ndrru një dy tri llafe me njonin. Amo me thonë drejten, as nuk ja kom nu menen, e as s'e maj men kush u konë. Halil, n'dash me pi kofe, hin maru vet. Se baci Xhafer ka thonë, kush nuk është për veti, nuk është për kërkan. Amo, ti mos u vënë shumë, shko te shpia se me po mi bo vaki gjo hazmit, ty ta lojnë fojin. Unë evlat kam, edhe s'muj me besu që je tu m'kallzu sagllam. Bob. Mundësi, po vinë dy shqiptarë. Ka me fol diçka për motrën tone, Balinën. I bëti që më fol për motrën tem. Ka dalë mu, i së po da më plasë. Do të mu matë mirë kur do me fol për motrën tem. Kapitan, dikush po na përcjell. Çu çu iku iku. Mos uj me nxon. Si reni m'ka shku menja për mirë. O, Mehmeto! Na kena posëm zatit ma vonë që ho tash. Po hinë me në tyre se kom një llaf këtë me e gjini. Dil ti që e pshef aty mas druni! Dil që dan me pështu lkurën tone!